Luardi Ziku është një nga të rinjtë e pasionuar të futsallit të Vllaznisë që këtë sezon po bën mjaft mirë në fushën e lojës. Urime. Faleminderit. Po mundohna me dhanë maksimumin. Besoj çdo ndeshje e kena dhanë dëshmi se po jena në rritje. Një fitore me Tiranën mrena Shkodër normal që shijon edhe ban me hedh një kam në drejt titullit kampion. 6-1 duket një fitore e thellë, në fakt në fushë nuk pati edhe shumë ndoshta diferencë. Besoj se e kena përgatit shumë mirë këtë ndeshje, duke marrë parasysh çdo lëvizje të kundërshtarit. E kena përgatit stërvitje gjatë edhe besoj rezultati i tregon tana. Tentuat shumë për të shënuar sot një gol, por nuk arritët qëllimin, ndoshta ndeshjet e ardhshme. Ndoshta ndeshjet e ardhshme, shpresoj shumë edhe unë që të ndihmoj ekipin edhe me gola, jo veç me performancë, por mendoj që çdo sekond, çdo minutë është i vlefshëm për ekipin. E kemi thënë edhe herë të tjera, vini nga futbolli i madh, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë, jeni ambientuar shumë shpejt me futsallin. Mendoj që me ndihmën e profesorit edhe të shokëve të ekipit, çdo gjë është e mujtun, një atmosferë e jashtëzakonshme, edhe më ka ba edhe mu për mu ni sa ma mirë edhe mu ambientu. Një koleg yni në fushën televizive, Zamir Evziku, i cili është babai juaj, po e ndjek me shumë emocion, ndonëse jashtë larg Shqipërisë, është shumë entuziast për ecurinë tuaj. Normalisht, si çdo prind, është i gëzuar për fëmijën e vet, por po lanë mrapa edhe dajat e mi si kam mbështetje numër 1 edhe më kanë ndjek edhe prej afër, pavarësisht se babi prej larg, nuk mund t'i la mrapa sepse kanë ba gjithçka për mu. Evziku, të jetë Vllaznia sërish kampion edhe këtë sezon? Besoj që po, me këtë ndeshje besoj që e kena tregu, domethënë që është e mujtun. Faleminderit. Sukses. Faleminderit.